fundi këti do t'jetë zgjedhja një presidenti. Të është e rëndësishme. E rëndësishme është se si do zgjedhet nëpërmjet çfarë procesi. Do respektohet fryma e kushtetutës, apo nuk do respektohet, por do t'i referohemi vetëm gërmës kushtetutës. Ndryshime midis tyre janë, për mendimin tim, në cilësinë e atij që do të jetë nesër president i Republikës, esenciale. Në qoftë se klasa politike, pra deputetët tan, do të respektojnë frymën e kushtetutës, atëherë duhet të bëhen të gjithë bashkë dhe me një votë të cilësuar ta zgjedhin kryetarin e shtetit tonë. Në të kundërtën, në do jetë majoranca ajo që do të zgjidhë problemin. Dhe zgjidhja e problemit nuk do të thotë që do të zgjej një president, por nuk do të lejohet, duke përfituar nga ajo që ka të parashikuar kushtetuta, një krizë të lidhni një krizë në kuvendin e Shqipërisë. Në gjithë të proces, megjithëse duket në fillimin e tij sikur do të kishte diçka ndryshe nga ajo që ka ndodhur herë të tjera, unë deri tashi të paktën dhe me këtë që po ndos sot aktualisht, nuk shoh se partitë politike ose njerëzit e politikës tonë kanë sjellje ndryshe nga ato të mëparshme, secili me shtuket përpiqet që ta përdori këtë jo në funksion të asaj për të cilën do të bëhet gjëja, pra në zgjedhjen e kryetarit të shtetit tonë, më të mirën e mundshëm në kuptimin e plotësimit të gjithë pritshmërive dhe ato që kanë si qytetarë, po jo vetëm, parashikojmë që duhet të ketë dhe kërkojmë që të ketë presidenti ynë i arshëm, por të apërdorim për arsye dhe vetëm për qëllimet e politikës së ditës. Pse e them këtë gjë? Sepse procesi është filluar jo në kuptimin ligjor të tij, sepse në kuptimin ligjor procesi fillon sot, ose pas marrjes së vendimit nga byra parlamentare për filluar procedurat për zgjedhjen e kuvendit. Por procesi ka filluar si tillë kohë përpara. Dhe të gjithë kanë kërkuar që bëhen pjesë, po bëhen pjesë duke të lënë përshtypjen se e kërkojnë këtë gjë për të bërë atë që synojnë ata dhe jo atë që duhet synojnë të gjithë së bashku për të bërë. Ky është ndryshim i madh për mendimin tim. Po që se duan ta përdorin zgjedhjen e presidentit, këtë moment shumë të rëndësishëm në Republikën tonë, apo jo, dhe përmirë qeverisjen e Republikës tonë, është e shumta që mund të bëhet. Mund të jetë një fitore ose disfat ose humbje në garën ose në betejën e radhës politike, por asgjë më shumë se sa kaq. Efektet e saj pastaj mbi ata që do të fitojnë dhe mbi ata që do të humbasin, nuk do të jenë dhe s'ka se si të jenë dhe s'mund të jenë në asnjë mënyrë të atij niveli sa që mund të jenë efektet negative që do të pësoj shtetari shqiptar, që do të thotë në qoftë se... Shtetari e demokracia. Po pra, shtetari në kuptimin e funksionimit të shtetit, që do të thotë në qoftë se këta do të vazhdojnë, ta përdorin politikisht dhe vetëm për arsye politike të gjithë të procedurë, të gjithë të proces, unë nuk presi të kemi dhe nëse një produkt për smari. Dhe në qoftë se, dhe sa më shumë që vazhdojnë të përdoret në këtë mënyrë këtë procesi, pa dhe në zgjidhje konkrete është shumë e letë për të gjetur në kuptimin.